I'm pleased to be once again in Albania. Jam me të vërtetë e kënaqur që jam edhe një herë në Shqipëri. As everybody knows, since 1991, I'm interested in the fate of the Albanians. Siç e dini që prej vitit 1991 kam qenë gjithmonë e interesuar në për fatin e shqiptarëve. And as such, I was always looking carefully on what the governments did. Dhe si e tillë kam parë gjithmonë me kujdes dhe kam ndjekur gjithmonë me kujdes se çfarë ka bërë qeveria. And you remember very well that I was criticizing if there were something to be criticized, it didn't matter who was running the country. Dhe siç e mbani mend, kam kritikuar sa herë që ka pasur diçka për të kritikuar, pavarësisht se kush ishte në krye të qeverisë së vendit. In your criticism, will you be part of an initiative to discuss this in Brussels as well? But you see that we have the progress report, which doesn't show so much progress of the EU and of the Parliament. I think you know what you have to do, and I was describing it in a summary way. Siç e dini, BE-ja ka sjell një progres raporti që për mendimin tim nuk tregon shumë progres. Ju pak a shumë e dini se çfarë duhet të bëni në këtë këndvështrim. Ajo që sapo thash është në një mënyrë një përmbledhje e atyre gjërave që duhen trajtuar. Another question. Yes, for the ambassadors European. I spoke on it. I spoke on in Brussels. Yeah. Okay. I know that on the question of blaming the European ambassador to Albania, I said I know only what is said of it. I don't have the proof. It is known in Brussels. And I have urged my colleagues in the European Parliament to go behind, because if this is true, we should react. Because once again, we cannot ask you to struggle against corruption if our representatives are even involved. But I don't know if it is true. But if yes. Atëherë, siç thashë më parë, nuk e di nëse është e vërtet, kam dëgjuar vetëm ato që kam dëgjuar, por I kam bërë thirrje kolegëve tanë në Parlamentin Evropian që nëse të vazhdojnë dhe të hetojnë më tej këtë çështje, dhe nëse është e vërtet, atëherë duhen ndërmarrë veprimet përkatëse, sepse siç e thashë më parë, nuk është e drejtë që të kërkohet juve të bëni diçka kundër korrupsionit, ndërkohë që një nga përfaqësuesit tanë mund të jetë I përfshirë në veprimtari të tilla. I just want to, because I just think on it, the question of the cannabis. Vetëm një gjë për të shuar, sepse tash sapo më erdhi në mendje çështja e situatës kanabisit. I may understand that people have no other choice than to do this, because there is no other possibility to earn money. Mund ta kuptoj arsyeën pse njerëzit e bëjnë diçka të tillë, sepse nuk kanë mundësi të tjera për fitimin e një jetese. But that there is no other choice, that is the guiltiness of the politicians. Por nëse nuk ka zgjidhje të tjera për fitimin e një jetese, ky është faji politikanëve. And we should really take care that the young generation, the future generation is not only involved in this cannabis situation. I think it is awful. If I would live here and my kids would be in danger with this, I don't know what I would do. I would go on the street and would say, okay, that is enough and enough, do something to avoid it. Pra, në qoftë se duhet punohet për që brezat e ri dhe brezat e arshëm të mos jenë të përfshira në situatë të tilla. Nëse unë do të isha prind këtu dhe fëmijët e mi do të ishin të rrezikuar nga një situatë e tillë, atëherë unë do të dilja në rrugë dhe do të ngrija zërin që diçka e tillë të ndalonte dhe të pushonte së qenë. Today I am here because of the fact that we are speaking on the situation of the women in Albania and in the region. Sot kam ardhur këtu sepse po diskutojmë situatën e grave në Shqipëri dhe në rajon gjithashtu. But I am also here because I feel really sorry on the situation in Albania. Por jam gjithashtu këtu sepse ndjej shumë keqardhje për situatën aktuale në Shqipëri. I am carefully reading the newspapers all the time, and I know really how difficult the political situation is. Kam ndjekur me shumë kujdes të gjithë raportimin në media dhe e kuptoj se sa e vështirë është situata në Shqipëri. And what I'm reading makes me sad. Dhe ajo që kam lexuar dhe që kam ndjekur në media me të vërtetë më trishton. I think there is really a lack of goodwill in decriminalization the drugs
Besoj se ka me të vërtet një mungesë vullneti për sa i përket dekriminalizimit dhe për sa i përket çështjes së narkotikëve. And I think there is also a big lack of struggle against organized criminals. Dhe gjithashtu besoj se ka një mungesë vullneti për sa i përket luftimit të krimit organizuar. I have followed closely the justice reform. Kam ndjekur nga afër reformën në drejtësi. And I would hope that it would be implemented. Dhe shpresoj që kjo reformë të zbatohet sa më shpejt të mundur. You have also to reform the public administration. Gjithashtu duhet një reformë edhe në administratën publike. And even I don't see that there is a big result. Dhe këtu nuk kam parë rezultate të mëdha. The electoral reform, I think, would be really needed to be reformed before the next election. Besoj se reforma zgjedhore duhet të arrihet dhe duhet të miratohet përpara zgjedhjeve të ardhshme. It should be an election in the real meaning of the word. Dhe duhet të jenë zgjedhje me kuptimin e vërtet të fjalës. And I feel really sorry when I see that in the last days people who have been sentenced for life or even 25 years of prison are released like this. Dhe me të vërtet më ka ardhur keq kur kam parë që personat të cilët janë dënuar me heqje lirie për gjithë jetën ose për 20-25 vjet janë liruar pa të keq. I cannot understand how it could happen. Dhe këtë nuk arrit ta kuptoj. But frankly spoken, I am also ashamed if everything what is now said on the EU ambassador is true. I don't know, but what I heard makes me really angry of us. Por gjithashtu jam me të vërtetë turpëruar, nuk e di nëse është e vërtet, por nëse janë të vërtetë ato që janë thënë për ambasadorin e BE-s, kjo më zemëron me veten tonë. If it is true, I don't know, but if it is true, it is a big shame for the European Union because we are asking you to struggle against criminals and corruption. And if we also, by one of the representatives, are involved in such things, it would be a disaster. Nuk e di nëse është e vërtet, por në qoftë se e vërtet, është me të vërtet turp i madh për ne, sepse ne jemi ata që po ju kërkojmë ju që të luftoni korrupsionin dhe krimin, ndërsa në qoftë se dikush prej nesh është me të vërtet i përfshirë në diçka të tillë, atëherë për ne është një turp i madh. Okay, to conclude, I'm really, how to say, sad if I see how high the unemployment of your youngsters are. Në përmbyllje jam me të vërtet e trishtuar të shoh se sa i lartë është niveli i papunësisë të rit shqiptar. So many young people left your country. Shumë të ri janë larguar nga vendi juaj. Because they don't see any chance to stay here. Sepse ata nuk shohin asnjë të ardhme nëse qëndrojnë këtu. I don't think that they prefer to go to Germany or to America or wherever, because this country is such a nice country and it needs these young people. Nuk e besoj se ata dëshirojnë me të vërtetë të shkojnë në Gjermani, në Shtetet Bashkuara apo kudo tjetër, sepse ky është një vend me të vërtetë i bukur që ka nevojë për ta. But if there is no possibility to get a job, I can understand them. Por në qoftë se nuk ka mundësi punësimi, atëherë arrit i kuptoj ata. So and I appeal really to the running people here, to the governing people and the other politicians helping to change the situation. Dhe i bëj thirrje dhe i bëj apel të gjithë personave që drejtojnë, të gjithë politikanëve, të gjithë zyrtarëve të tjerë që ndihmojnë dhe të ndryshojnë këtë situatë. There is not a better, how to say, goal for a politician than to serve the young people to get a better future. Dhe nuk ka qëllim më të mirë për një politikan se sa të shërbejnë të rive në mënyrë që ata të kenë të ardhme më të mirë. And therefore you need job creation. Dhe për këtë arsye duhen hapur vende pune. But if the justice system and the property system is not yet clear, who will invest here? Por nëse sistemi i drejtësisë dhe sistemi i pronave nuk është akoma i qartë në vend, atëherë kush do të investojë në Shqipëri? And if nobody is investing, you don't have jobs. Dhe nëse nuk ka investime, nuk ka as vende pune. I know that you want to copy what in Germany and the Netherlands we are doing with the vocational training. E di që juve po mundoheni të përsërisni atë që ka bërë Gjermania dhe Hollanda me sistemin e arsimit profesional. But if you don't have factories where you can work together, vocational training and apprenticeship, then what will happen?
Por nëse nuk ka fabrika ku mund të punohet së bashku për sa i përket arsimit profesional dhe sipërmarrjes, atëherë çfarë do të ndodh? So you see, there are so many things to do for the country, for the young people, but also for women who have to get a job. I think this is something which should be tackled by all politicians, and I urge them to do so, and not only looking to their own welfare and their own pockets. Pra, siç e shihni, ka shumë gjëra që duhen bërë për rinin, por gjithashtu edhe për gratë, në mënyrë që të hapen vende të reja pune, dhe kjo është diçka që duhet të trajtohet nga të gjithë politikanët për të mirën e vendit dhe jo duke parë mirëqenien dhe xhepat e tyre. To end, you know that I like Albania. I like the landscape. I like the people. I like your friendship. And I wish really, and I wish really that you can make this country really a democratic one and a flourishing one. Siç e dini, unë kam jashtëzakonisht shumë për zemër Shqipërinë, më pëlqen shumë pejsazhi, më pëlqen njerëzit, më pëlqen mikpritja juaj dhe shpresoj që ju të keni mundësi të bëni një vend me të vërtetë demokratik dhe që ky vend të lulëzojë gjithmonë më shumë. Faleminderit.